Do më thonë, jo vetëm meshkun nga mosha 50 vjeçare duhet të vinë në kontrolat të regullta. Por edhe moshën e por edhe mosha më të heshme. Si zakonisht është okay. Sëmundja karcinoma e testisëve që të rrit, ende nuk janë të vetëdijsuar që duhet bëjnë kontrola periodike dhe të shpeshta urologjike, nga që kjo sëmundje janë shumë e përhapur dhe shpesht. Si zakonisht vetëm në rajonin tonë, kemi shumë raste që pacienti është pas simptoma vetëm për një kontrol të rregullt edhe ka ardhur deri te diagnostifikimi i karcinomës testiseve.